Ministri i Brendshëm Teolan Valla kërkoi ndërhyrje energjike dhe të shpejtë në nivel inspektues në shërbimin zjarfikës për të parandaluar ngjarje me pasoja në të ardhmen dhe duke ruajtur jetën dhe pronën e qytetarëve. Ai theksoi rëndësinë kyçe të këtij shërbimi etik për qytetarët, ndërsa kërkoi reformim total të shërbimit zjarfikës në nivelin inspektues në shkallë vendi. Shërbimi i mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit ka nevojë sot më shumë se kur për një uniformizim dhe për një përmirësim edhe më të prekshëm. Qoftë nga ne këtu, por më shumë se kaq edhe në nivelin vendor. Sipas statistikave që më ka vënë përpara Drejtoria e Përgjithshme, gjatë vitit 2023 janë realizuar 8.527 ndërhyrje operacionale nga strukturat e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit, nga të cilat 7.231, pra rreth 85%, kanë qenë ndërhyrje në rast të zjarri. Por vetëm gjatë qershor-shtatorit 2023, në të gjithë bashkitë e vendit janë raportuar 832 raste zjarri në pyje, nga cilët 12 kanë qenë akute. Ministri tha se duhet plotësuar baza e plot nën ligjore për rekrutime, trajnimet, menaxhimin e dhënave, si edhe përmirësimin e transparencës së inspektimeve ndaj bizneseve. Sezoni turistik ka filluar dhe vera po afrohet si stin e kanë filluar problematikat e zjarreve. Mos harroni asnjëherë se nëse ne nuk bëjmë inspektimin në një ndërtesë, dhe larg qoftë në atë ndërtesë ndodh një fatkeqësi që vjen nga zjarri, ne jemi në kushtet e shpërdorimit detyrës. Dhe inspektimi ynë mund kishte sjellë parandalimin e ngjarjes dhe përpasoj edhe të tragjedisë larqafë. Prandaj, duhet sjellë vëmendjen tuaj dhe një rëndësinë që ka përmirësimi më tejshëm i aspekteve që ndihmojnë në rritjen e efikasitetit të shërbimit zjarfikës dhe në garantimin e sigurisë së jetës së qytetarëve. Në fund, Balla theksoi për ndryshim të menjëhershëm të situatës, referuar të dhënave të ofruara nga inspektimet për këtë vit.